Ne zhvillojmë takimet me institucionet ndërkombëtare të sigurisë dhe po bëjmë përgatitjet e domosdoshme në mënyrë që gjithçka të shkojë në mënyrë të qetë, të lirshme, të ndershme, demokratike. I ftoj të gjithë qytetarët, pa dallim etnie, feje, pa dallim moshe, prej ardhje, që me datën 23 prill ata që kanë të drejtë ta shfrytëzojnë atë duke votuar për 4 kryetarët e komunave atje, e janë dy komuna që do të zgjedhin edhe asamblejet e reja komunale. Kjo duhet të ndodhë për shkak se në njërën anë kemi nevojë për legitimitet demokratik, por në anën tjetër kemi nevojë edhe për funksionim institucional. Kur komunat nuk kanë kryetar, atëherë ato nuk funksionojnë normalisht. Republika e Kosovës, në bazë të kushtetueshmërisë së saj, e ka thelbësore komunën. Dhe nuk mund ta lë qytetarin e Republikës pa komunë përkatëse. Andaj edhe dëshirojmë të konsolidojmë këto institucione, takimet e kontaktet janë të vazhdueshme, por këto më shumë i bëjnë edhe ministrat e linjës, ndërka që unë edhe sekretari Lëviz Vendosi janë fushatash, sepse ne i kemi 4 kandidat tonë për kryetarët komunave atje. Nuk kemi informacionet e tila, ne kemi shkëmbyer të dhënat dhe analizat me njëri tjetrin, sepse OSB-ja është për bashkëpunim dhe për siguri, por nuk kemi arsye që të besojmë se do të ketë çfarë do pengesash ditën e diel. Mua më vjen keq që qytetarët serb të Kosovës janë nënshtruar një propagandë të egër të medjave nga Beogradi, të cilët janë të ofërta me pushtetin atje, që të mos tregohen konstruktiv dhe të mos se shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Kosova nuk është vetëm e shqiptarëve, unë nuk jam kryeministër vetëm e shqiptarëve. Në Kosovë një mend jemi 93% shqiptarë, mirë po i kemi 7% pakica. Edhe në Kosovë nuk jemi të gjithë shqiptarë, janë 4% serbë. Por nuk ka vetëm serbë, ka dhe bosnjak, turq, ashkali, egjiptian, rom e goran. Pra, unë i ftoj që të gjithë këta, që kanë të drejtë vote, në këto 4 komunat të dalin të votojnë, dhe e di që kjo qëndron në kontrast me thirrjet të cilët vijnë nga kryeqyteti i fqinjit tonë verjor, por ne nuk kemi informacione të cilët do të na bënin të mendojmë se po përgatiten pengesa apo pengimet këtij procesi, përveç friksimit mediatik që vjen nga Beogradi zyrtar. Jemi përqendruar vetëm tek diskutimi për zgjedhjet e 23 prillit dhe për bashkëpunimin OSB e Qeveria Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit se secili mund të thotë të fundit. E fundit. Faleminderit shumë. Para. Kurime katastri i ri.